është emisionit Bardhazi në këto kohë të errta që po jetojmë, ne kemi një ilaç. Kemi emisionin apo jo? Po po, kemi një ilaç dhe kemi humorin ton. Jemi të rrethuar me tragjedion, jemi të rrethuar me lajme të dhimbshme. Po shqyr që ne dim të nxjerrim më të bukurën dhe nga më të këqijat. Dhe më e bukra e më të këqijave janë pikërisht lajmet skiç që na tregojnë se me çfarë humbasim ne kohën gjatë gjithë këtyre ditëve. Çfarë humbasim, me çfarë harxojmë kohën? Dhe natyrisht esenca kryesore është gjyqi Bardhazi, ku ne i bëjmë gjyq të vërtetës dhe nxjerrim shumë të vërteta në pa. Shkojmë tek lajmet skiç. Po. More Rion, e di kush është lajmi shkencor i javës? Po, e di shumë mirë, është bërë një studim. Një studim ku kanë marrë pjesë shkencave. Po, në Akademia e Shkencave kanë marrë pjesë 260.000 shikues dhe 5.000 like. Dhe kush është njeriu më i rëndësishëm i këtij studimi? Njeriu që fle gërhet. Ja ta shikojmë çik me ça. Merren Apet fizharmonika, mbyllet fizharmonika. 5.000 like, 260.000 shikime kjo video. Se qa kuriziteti mund të ketë njëri ju që shikoni? Po nuk e shikoni veten kur flini ju, si se shifni veten, kur flini më. Ose kom shi, Po kjo në fakt, nuk është vetëm lajm. Po është metafore një populli që fle. Është metafore një populli që s'bën asgjë. Sepse e ke parë Parisin, Romën, si i kanë mbushur sheshet plot, po shqiptarët çfarë kanë mbushur? Kafenet. Jo, kanë mbushur Instagramet dhe TikTokasit. Po, edhe kafenet bashkë me Instagramet dhe TikTokasit. Po. Tani kemi një lajm, po lajm për kokë të lajmit. Ky është lajmi ekonomik i javës. Lajmi ekonomik. Dëgjojeni si do pasurohemi ne shqiptarët. Për buxhetin. Për paketat. Një vend ku vende shumë të pasura do krijojnë kampe për refugjatët e tyre. Jo, pse si merr shtëpi vet ky? Si mas statistikave, gjysa jena në emigracion edhe gjysa jena këtu. Po. Po. I kena pas dyrë të hapna në gjithë Europën, në gjithë vendet tjera. Jo, kom pjeta shumë, po edhe i kemi hap vetë në njërë dyrë. Kom prit e me pas gjithë shak. Komshiu për komshin, është më i afër se vllai. Po jenë edhe human si popull. Këtë po se harrojmë, se ne kena harru që i kena pushtu brigjit e porteve të komshive tonë me super ngarkes. Po kjo është vërtet. Kanë mush stadiumet ka dhe ne shumë të drejt. Po, tani kam një pyetje. Jo, prit, se s'ke merit e pyetje. Jo, pa kam pyetjen. Jo, prisnim. Tani, që ta kuptojnë popu që s'kuptuan gjë. E, flini ju, me vazhdoni. Që si marrin shpit vetë, merrin shpit vetë këta. Flini ju, një sekund. Flini ju, flini. Tani, ideja është kështu. Do na vinë në Shqipëri, në kampe të posaçme, të gjithë ata që si do Anglia. E kupton ti? Anglia. Po anglezë pse si duan apo kot për sport çon për. Po janë anglezë pra me timon anglez. Në kat kont. Ashtu de. Dhe tani do na japi neve. Po. 100.000 pound për çdo emigrant. Po. Dhe ne, po, do t'i marrim në shtëpinë ton, po, do marrim dhe lekët. Po sikur t'i hoqim politikanëve shtëpitë tyre dhe apo s'ka shtëpi ai sa ka shtëpi me 4, po, me 4 kështu. 4 dhomë gjumi. 4 sallon. 4 banjo. Qa katër me? Ka dhe me 12. Edhe me 12. Tani, këtë s'kuptoj unë, Ky është çelësi i zhvillimit të ekonomisë. Po. Kështu do ta zhvillojmë ekonominë. Marrim çik lek nga afganët. Po. Do të thonë, mendoj se kur të vinë 100.000 emigrant. Po. Herë 100.000 pound, me 400 triliardë të tjerë. Po sikur ti shohim ata si buxhet ne. Jo se ti shohim si buxhet ne. Dëgjoj tani, se këtë s'kupton ti dhe këtë s'kupton edhe shqiptarët, ti s'e kuptoj asun. Jo, se di. Unë se di, më thuaj ti. Tani, kur thotë i madhi që do blej satelit, ku do t'i gjej parat? Nga afrikanët. Yes! Afganët. Ja dolën lekët. E mos thoni që s'ka lek. Tu ka lek plotër zotri. Tu ka mund të vetëm një mendje ekonomike që të burime tërësisht amerikane. Lajmi opozitar i javës. Me zyrtare. Ç'a thot? Po. Informonin mua se ky. Po. I thot ambasadores të dalim nga zyra se kemi regjistrues ku nga Berisha, ka fut Berisha regjistrues. Aty e keni gjithë. Çimka. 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 Shifni ëndra me çimka ju. Jo. Unë jo. Ka zgjëmi një smejë dhe titu, po ka një gjë,
Qishë për kontrolon për qimka. Jam bërë qimka si insekte gjithande, që mbinë gjithande, si tartabicët. Tartacimka. Ose i thanë të dorhiqet. U shkoqen. Ore, mira, se tani edhe kemi edhe s'kemi president. Po pra çan do të presidenti. Ore, pse na lini kshu ju edhe me president edhe pa president. Po ngriva shkriva. Presidenti ngriva shkriva. Tamam ngriva shkriva. Tamam ngriva shkriva. Po edhe ky, edhe ky me çim. Edhe ti. Lajme tu me gaz e me dhunë e me mos i ka dal ndonjë video tjetër more. Çan to video me Raman, po nuk xure mend na video ti. As i hap pas. Edhe një herë. Qa kota arta që ishin ato, vuh, protesta, vuh! Ska gjë për qeshme. Dhe në protestën e ashme, fjallën, ka po bëjmë partim e celularët kejshen. E doni dhe njerë tjetër, apo po, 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 vërë dhe njerë. Këte jam bërë si gazetar. Dhe të lutëm vërë dhe njerë, vërë dhe njerë, se doni dhe njerë tjetër. Dijon, ore një sekund. Ore, kemi në ilem shëndetësor, ne dani se në lodhe në politikë. Po një sekund, më karjera kuptojtë, me thonë, që janë këta aktorë, mojnë, po sa bukurit citojnë, mojnë, po si u delë zëri këshu. Së kemi të hatër tani. U delë zëri. I shkon zëri dhe në fund të salës. E, po, një gjithë se kuptuam ne. I ullë një gjunjë presidentit këj dhe i qau. Ashtu, e? Kur, more natën apo ditën? Ja, kjo këtë së bëvajti mëndja dhe kjo, nuk bëvajti mëndja dhe kjo se ka ndryshim nata dhe dita. Dhe presidenti, si shpirt but, dhe si zemër but, dhe si zemër gjërë që është, ja plotsoj dëshirën. A, njerë. E, kupton. Ta shi që mëse për atë lajmi shëndetësor, kemi një lajmë si s'kemi, ose shëndeti është i pari, shëndeti është gjithë shka, morë zotri. Morë ndeshti do të heqin qadrën, të heqin nga sheshi qadrën. Të heqin qadrën. Po, do të heqin qadrën, do të qënë ke stadiumi. Po, këtë qënë. Aty kanë bërthirje të vaksinojnë fëmi nga moshat 12 deri në 15 vjeç. A, qëna mërzistim atë? Shi, po këtë qënë, po këtë mjeshtri. O rot, firimenjes. Qa po bënda inspektim? Në kundravajtje? Po vinte në autostrad, në kram. Kundrasens? Po. Ok, pës kjo që ka shëndetit me ndorë, më jërë në? Kjo pas ka probleme me? Po thiri mërë menjës. Po futesh e pak në këthes aty, se kishte shumë trafik. Nuk ka faj. Po nuk kanë faj më erion, se me gjitha të trafik që ty të zë në orën, të mëngjesit. Po jo mërë s'ka lidhje fare me atë, po ka faj klasa politike, mërë si s'di qa bënë mërshive. Aman mërshive, mërshive. Shime dhe të perimet keni hyrë, po qa bëni mërë, qa bëni mërë. Kush e ka ngritur zërë? Dhe mu më vjen shumë keq, po kolegët e pushtis që dalin në rrugë, të dalin në rrugë dhe të thonë të flasin për të vëshën, cila të vëshën? A, kjo e mohoj, ja? Dhe atyre që... Tha, nuk ishin barbon, tha, ishin barbun. Smartphone, po, i bëj komende në Facebook. Si u thash barbon, tha, i thash barbun. Barbun, shati ka marrë fund, gjithka ka marrë fund, ju them që jeni out. Out! Dhe dalin që ishin dhe barbun atje, që është durë... Barbun, atje. Për të vëshën që nuk e mban, as ferma, as shatari, as sera. Po mërë zotri, po. Po flet ky. Nuk janë si ne, që është përdorim ushqimin si për tavolinë. Pse është përdorim ushqimin? Pse është përdorim ushqimin? Ne kemi më shumë. Ata numërojnë edhe qindarë në më të fundit, sepse secili prej tyre. Dhe kjo është e turpshme. Çka ka ky që qan më vë? Po po, qan ky, qan ky. Qan ky dhe ju drejtohet prodhuesve që janë eksportuesët më të mirë sot në botë dhe ju thot, mos dilni nëpër protesta ju, ha? Sepse ti e ke BMW-n X6-ta. Pra, kostoja e makinës tënde nuk të detyron ty të dalësh nëpër protesta, se si u mat ka biznesmeni mor zotri. Me BMW-n e ti mos dalin nëpër protesta. Kishte një egër mor zotri. Po ky shkonte aty dhe inspektonte moj. Po ky futen nëpër në orën 8 pa 1 minutë futi në A kemi ndonjë lajm arsimor apo do kalojmë në gjyq tani, të lutem tani, se më shqetësoi shumë ato lajme. Po më shqetëson më është bër, i shkojnë lotët më sa herë që flet, më i shkojnë lotët. U gjak, u gjak. Po si kemi, kemi një lajm edukativ, jo arsimor, edukative kemi. Edukativ. Më vjen rënd. Ha të keq. Unë nuk u doj dot dal me burrin. Ke drejt. Unë nuk u doj dal me gocën time. Ke drejt pra. Marri valle, do më ngjiri Facebook. Unë të knoj, të gërxej, do më ngjiri Facebook. Më tani më ofendoni. Pa turp për juve. Gjirë të derë grash, na ofendojnë në Facebook. Ka drejt. Po turp të keni, as diki qo, shikoni fityrën e juj, qa fityrë e keni juve, që shani e familje të juj, qishë vjen juve. Të drejt ke më zonë. Po turp të as diki qo. Të drejt ke më zonë. Qa ju ka mbame, ju ka mderë syta? Ja. Ju ra paluli vetën e ju, jo mu.
Unë jam Franc Olali me dokumenta. Nuk e çaj kokën fare çfarë flisni. Unë qofse gërxej, gërxej për çefin tim. Ju keni zeli. Se sa të duash. Keni zeli, më keni zeli. E ka. E ka. Edhe nëna kanë zeli shumë. Edhe nëna kanë zili shumë. Ka të drejtë zonja. Pa. Ka të drejtë mos e nuk flet dot një fjalë në këtë botë të hidhe në fyt, më të mbysim, më të mbysim. U them të shkojmë në gjyq ku do të hedhim në gjyq dënimin me vdekje, a duhet të rikthehet ai apo jo në këtë situatë tragjike. Të tronditur që është e gjithë shoqëria me vdekjen e 8 vjeçarit dhe me 10 ngjarje tragjike që kanë ndodhur. Ngjarja e Bullgarisë. Edhe si emision për ngjarjen e rënd të shqiptarëve në Bullgari që humbën jetën, shprehim ngushëllimet tona për familjet e tyre. Shihemi në gjyq. A duhet të rikthehet dënimi me vdekje?